Jemi kthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë. Zoti Nesho, do doja, lutem, do doja ta kapnim te ky moment. Çfarë roli ka Izraeli, meqense e përmendi zoti Gjoni, dhe si mund të jetë kjo zgjidhje diplomatike, duke shpresuar se e gjithë ky përqendrim forcash mos jetë gjë tjetër veç se le të themi një paraprgatitje e tryezës diplomatike. Ne kjo ka shumë mundësi dhe ne këtë shpresojmë të jetë, sepse asnjëri nuk kërkon që të ketë luftë në rajon, sepse mund të krijohen premisa ose reaksione zinxhir të pakontrolluara që mund të përfshi rajone të tëra të botës në një konflikt armatosur që asnjëri nuk ka. Nëse nuk kujtohet, sa vite vajti konflikti në Siri tashmë? Mbi 10 vjet kanë përshtytur apo? Jo. Jo. Nuk jo, ka qenë në 2000 kur filloi pranvera arabe. 3-4 vjet. Edhe jo, filloi pranvera arabe kanë filluar diku te 2003, 2004, jo, 2006 ndoshta. 2006. Domethënë që nga 2005 mos gabojmë, ëh? Po. 2005 atë më shumë se një dekadë. Atëherë jemi mbi 13 vite. Janë për këtë konflikt të vrarë, është një konflikt i gjatë, mundësisht. Është provokuar nga familja për arsye sepse dhe jati i tij kur ka patur një situatë të tillë që njerëzit donin të revoltoheshin, ka vrarë rreth 25.000 veta. Në Homs, po. Dhe për ta shtypur këtë kryengritje, dhe kështu e bëri mundësinë e krijimit të dinastisë duke e lënë djalit, duke e shtypur me forcë njerëzit. Dhe është shumë interesante krijimi, futja e pranverës arabe, nuk pati ato efektet si në Egjipt me shpërthime popullore të gjitha. Këtu kanë qenë 15 fëmijë në një qytet, të cilët kanë shkruajtur parulla antiqeveritare. Dhe nga reagimi i qeverisë ka qenë ekstremisht i madh, i dhunshëm, gjë që krijoi mundësi që gjithë populli të ngrihet në revolt, domethënë në këtë. Edhe kjo ka të bëjë me atë person i cili është një nga problemet kyçe për të diskutuar sot në diplomaci. Ardhja e rusëve, tërheqja e amerikanëve ose involvimi i tyre për të si prioritet për të shkatëruar ISIS-in, bërit mundur që rusët të përkranin tezën e qëndrimit të Asadit në krye, duke menduar për dy arsye. E para, nuk mund të realizonin vetë, nuk ishin qëllimet për të qëndruar me një strategji shumë të gjatë në Siri, kërkonin të ishin lojtarët kryesor, por t'i bënin me duart e të tjerëve, dhe shikonin si mundësia e alatit të vetëm i cili mund të ruante interesat e tyre Asadit. Dhe kjo përkonte me interesat e Izraelit, të Iranit, që për shumë kohë ka qenë një nga përkrasit kryesor të dinastisë që ka qenë në Siri. E thanë kolegët këtu. Tani, Izraeli është një nga fuqit kryesore, për arsye sepse është fuqia, ndryshe nga të tjerët, edhe fuqia e vetme demokratike në rajon. Po të shikosh, janë mbretëri të cilat trashëgojnë pushtetin e tyre, elementet e demokracisë janë futur me pikatore, për arsye të interesave të fuqive të mëdha, po edhe të perëndimit, do të thënë pranvera arabe, sidomos po të kemi atë problemin e ngritjes së konfliktit në Bahrein, nuk përkoi me atë që prisin perëndimi për një pranverë arabe me të vlefshme në gjithë në këta. Pati efekte e kundra. Pati efekte e kundra u blokua. Dhe në këtë kuptim, ajo që intereson, sidomos Shtetet Bashkuara të Amerikës, është sigurimi interesave të Izraelit. Pra ky është, le të themi, SBA, qëllimin kryesor ka garantim? Jo qëllimin kryesor, një nga qëllimet. Sepse duhet, shiko, duhet të jemi shumë të qartë, që sa do i fuqishëm tjetë lobby që fut në Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe unë jam dakord me mikun tim në shpegimin që bëri atë, prapse para Amerika është një unitet që ka qëllimet e saja kryesore. Dhe më thënë, nga do që vete, është amerikanizmi, edhe qëndrimi, dhe në këtë kuptim, Trumpi kërkon që prezidenti Trump, që tjetë prezencë në lindjen e mesme, për arsye sepse është një nga ekuacionet për të cilat Amerika ka nevojë që të jetë prezente atje. Po të shikojmë, ka qenë udhëtimi i parë i tij, nuk është bërë në mënyrë tradicionale si gjithë prezidentet e tjerë, po ka vajtur në Arabinë Saudite. Pse? Për të bërë atë që thanë
ishte edhe një kontratë më e madhe se bëj fjalë për 100 milionë. Kontratat kanë vite. Shikoj, nuk është çështja e kontratave. Çështja është e filozofisë për të krijuar ato balancat e nevojshme të fuqive në lindjen e mesme. Si zotja si presidenti Obama që e bëri vizitën e parë, e bëri në Turqi ku ka. E filloi në Egjipt. Dha një ashtu në Turqi mund ta ketë bërë, dakord, po unë mbaj mend ajo që i mbahet mend pas marrëdhënies të ardhat atëherë. Po, mbaj mend janë të lidhura. Po, fjalimin e famshëm të presidentit Obama në lidhje me trajtimin e sepse filloi komplet si evolon politika e interesat, sot janë pozicione ndryshme. Për saktësim, më fal që po. Shumë interesante. Për saktësim, Denis, ju pyetët kur filloi konflikti. Konflikti vërtet ndërkombëtar ka filluar në 2015 me hyrjen e Rusisë në Siri. Pra 2015 është viti kur ka hyrë Rusia në lojë. Në Siri. Po, dhe për mua ai është konflikti. Nuk flasim për konfliktet jo, mes jo, kam destabilitetin në Siri. Destabiliteti është tjetër gjë, por konflikti ndërkombëtar ku i filloi përplasja e superfuqive në Siri ka filluar në 2015. Pra konflikti, se ne sot nuk po flasim për konfliktin e dish grupeve dhe asaj. Ne sot po flasim për Amerikën dhe ke drejt, po them një vend që ka nisur prezencë. Pra ka 3 vjet. Ishte konsensusi i Gjenevës që nuk u respektua, u tha që Asad i tiqe dhe të gjendej një zgjidhje ku të përfshiheshin të gjitha fuqit prezente në pushtet, duke respektuar rusët, por edhe opozita të forcave të armatosur që të gjenin një zgjidhje afatgjatë. Kjo u prish, edhe filloi u disbalancua raporti i forcave derisa arritëm në këtë pikë. Ndoshta ky veprim i presidentit Trump është rikthimin në ekuacion të fuqisë më të madhe botërore, fuqisë demokratike, siç është Shteti i Bashkuar të Amerikës. Dhe aty që mund të kem në një gjë, ka vërtet është një president transaksional që kërkon që të zgjidhë çështjet duke ulur në bisedime të tjera, por në shumë raste është shumë i vendosur dhe po prodhon politik. Dhe mos harojmë që ka fituar avantazhe me vendosjen e çështjes së tarifave për Kinën. Kina ul dhe tha që ne do rishqyrtojmë të gjitha kërkesat amerikane, duke respektuar dhe vetën e tyre, se janë proceste të përbashkëta, po krijon një marrëdhënie të re me Korenë e Veriut, që tregon që ishte njeriu që... Ne, mund merë dhe si shenjë dobësie. Pse? Absolutisht. Sepse... Po pse duhet ta sulmonte? Jo, po gjersa tha do ta sulmojmë, dhe më pas të ulem në truez me diktatorin, po jo, çfarë tregon? Po jo, më fal, Denis, më fal një korrigjim. Nuk gjykohet ashtu diplomacia. Jo, diplomacia gjykohet si shërben interesave strategjike. Asnjë nga ne këtu se beson që mund të jenë barabartë SBA me Korenë e Veriut, ë? Po mirë, po nuk treguen muskull gjithmonë. Edhe Amerika bëri konferencën e paqes me Vietnamin, para syve që t'i jepte fund luftës. Janë probleme të tjera që në momente të caktuara duhet bësh edhe kompromisin e duhet. Okej, okay, po ne mbetem vetëm në huazën e deklaratave. Ju e mbani mend se deklaronte Trump për njeriu në raketë apo e tjera e tjera. Dhe më pas sot po duan ndar deklaratat dhe tweetet e Trumpit nga po, tham, nga realiteti. Nga realiteti. Ky është problemi që Trumpi di edhe të provokoj, di edhe të rriqet, di edhe ta shqip përpara. Kjo vendosmëri e presidentit amerikan do të thotë luftë në Siri, si e gjykoni? Ose angazhim ushtarak amerikan apo shiko presion diplomatik. Kem me që u bë paralelizmi me Korenë e Veriut. Domthonë Korea e Veriut pavarësisht se sensi të kërcënimit sa i ka që më tepër si fuqi bërthamore, domthonë që kanë ndërtuar armë të bërthamore dhe përbën rrezikshmëri normale. Por që të bësh luftë deri atje, domthonë është një risk shumë i madh, domthonë një cep patjetër botës, më tepër rrezikohet Korea Jugut, Aleati. Dhe hyn pastaj në ca marrëdhënie pak të ndëlipuara me Kinën apo qoftë edhe me bashkimin me Rusin, me që janë do ketë 3 milionë të vdekur ishte janë vlerësimi i parë. Janë probleme të cilat domosdoshmë duhet bësh edhe llogaritë, domosdoshmë çfarë pse duhet gjithë ajo kosto. Kur nëse ka mundësi domosdoshmë të shkërmoqet nga brenda, sepse ai si regjim nuk është funksional. Në do të thënë është një
prejërore, një ushtar prejërore, do më thënë që ka vërtet një kështu, por që mund të shkërmoqet vetë vetiu vetë, si që janë shkërmoqen përgjithsi diktaturët. Kurse në Siri kemi të bëjmë, shiko, jemi në kërthiz në botës, se kërthiza botës me zdeu ka që. Po thoni rajoni është më strategik. Absolutisht. Kërthiza botës është me zdeu. Dhe këtu tani ndërthuren kultura, cilvizime, interesa, shtete, gjërat mbajtura prekosh, këtu janë zhvilluar që të gjitha. Kështu që këtu dhe interesat normale do më thënë që kërkojnë edhe mbrojtje, kërkojnë edhe zbatim force aty ku është, por mundësisht të kontrolojnë. Dator, me që fletë për vlera, po mos është një kostë shumë e madhe konflikte, është se vetëm dy qytete mund të përmend, Damasku dhe Bagdadin për shkak se vërtet është ajo që të thoni, po konfliktet vazhdojnë pa fund. Janë vende që kanë historinë brenda, nuk është problemi ke çfarë qytete shkatrohen. Po shkatrohen, pikërisht pra, po shkatrohen. Janë shkatruar. Gjithë problemi sot që shtrohet nuk është vetëm se çfarë ndodhi me Sirinë, por është edhe problemi i masave të mëdha të njerëzve që do dyndin nëpër Evropë. Ky është një element i cili duhet marrë parasysh, se këto janë kosto që nuk janë vetëm për Sirinë, janë për gjithë pjesën tjetër të botës. Absolutisht. Sidomos për Evropën. Dhe këto janë element me cilët luhet. Faktikisht, për shembull, Turqia në rastin konkret, kë ka armën e vet më të fortë që përdor ndaj Bashkimit Evropian në rastin konkret? Emigrantët e Sirisë. Vetëm çështjen e emigrantëve, do hap kufit thotë nëse nuk më jepni para. Kjo është një lloj loje, domethënë një kartë që e përdorin në formë kërcënimi herë pas here. Viktor Orbani fitoi zgjedhjet në Hungari apo? Bazuar mbi kartën e. Gjitha këto janë elementë të cilat ndikojnë edhe në kontinent. Po, kështu që janë elementë shumë të lidhura. Ka faktor kryesor për mendimin tim që duhet marrë në konsideratë. Së pari është fakti që luftrat moderne, pas luftës sot, nuk bëhen për të mbajtur, kanë ndryshuar paradigmën e luftës, nuk bëhen për të mbajtur territor. Pra për të përgjigjur dhe pyetjes tënde të para 2 minutave. Pra nuk do kush aty as Rusia, as Irani, as Amerika të pushtojnë një pjesë të Sirisë. Së dyti është fakti parimi i Hutis posidetis në drejtë ndërkombëtare publike i bën ndryshimi të kufive. Ka një mungesë vullneti nga fuqitë mëdha për të ndryshuar kufijtë. Njëra faktet pse Kosova sot nuk është një shtet me drejta të plota, megjithëse një jetë 116 shtete, është pikërisht sepse propaganda që bën Serbia apo antipropaganda që bën Serbia në shumë vende afrikane, një pjesë e cilave tashmë po konsiderojnë të rrëqen, është sepse kjo do të çojë në një precedent. Gjë që është thënë edhe nga gjykata ndërkombëtare e Hagës, edhe nga konstitucionalistë njëu, që nuk ndikon sepse Kosova është kapitulli i fundit i ndërgjes së luftrave në Jugosllavi, është komisioni Badinterit e tjerë e tjerë. Po ata e përdorin, si argument, për shumë Badinterin përdorin argumentin teknik, që tha vetëm për republikat, Kosova nuk ka qenë formalisht republikë, ka qenë kuazi republikë e tjerë e tjerë. Ndonë se Kosovës ja hoqin në mënyrë arbitrare autonomi Miloševiçi. Por është një element shumë i fortë, prandaj nuk ka pas ndryshim kufis. As në Afrikë, që e përmenda pak më parë, megjithëse kishte gjithë drejtat e Zotit ndryshoni kufit 200 herë, janë 250 grupe etnike vetëm në Nigeri, që secili mund të kërkojë të krijojë shtet në vete, apo në Kenya. As në lindjen e mesme. Lindjen e mesme nuk ka pasur përpjekje dhe nuk kanë qenë mbështetur nga fuqitë mëdha për ndryshime të njëanshme kufish. Duan kurdët që janë të shtrinë në 5 shtetet të krijojnë shtetin e tyre, dhe kanë pasur, edhe sikur ata të ka krijuar në Irak edhe në Siri, pa pjesën e Turqisë, ata se kanë pretenduar, nuk e lejon Turqia, sepse e quan si një lëvindje të mundshme irredentiste për rivendikim kufisht një të ardhme të afërt. Së treti, unë nisëm nga presupozimi këtu që këtë shtetet duan të arrijnë marrëveshje, apo duan të zgjidhin këtë. Jo, kam lexuar një artikull të gjatë The Guardian para disa muajsh, pse Izraelit i intereson, e shpjeguar me teorinë e lojës marrëdhënie ndërkombëtare, ta vazhdojë konfliktin palestinez dhe 150 vite të ardhme. Sepse ka një arsye pse ka zgjatur ai konflikt prej 70 vjetësh. Dhe shpjeguar, domethënë e thon shumë thjesht sepse hynte në analizë detajuar. Netanyahu, për shembull, që është sot në pushtet dhe që është faktori kryesor politik në 15 ditët e fundit në Izrael, është në koalicion me një parti e cila është akoma më konservatore, radikale për sa i përket çështjes nacionalizmit. Ministri i Mbrojtjes vjen nga kjo parti në Izrael dhe një pjesë e mirë e popullatës izraelite pavarësisht pasigurisë të herpasëshme që vinë nga sulmet e Hamasit apo nga aty, prap intereson kjo status quo. Për shembull, ata që shkojnë atje si settlers, që zënë pjesë të territorit palestinez, ata marrin aty shpifalas, marrin ujë, drita, elektricitet, paguar, e tjerë, siç është Mitrovica e Veriut, me serbët që shitën 2-3 herë shpit,
Një, e dyta intereson industrisë ushtarake. E treta intereson Izraeli ka një lop të fuqishëm hebrej i cili e financon shtetin MM. Përveç mbështetjes politike që vjen nga Amerika, Izraeli ka qenë në mënyrë konsistente nga 1945. Ka të bëjë me temperimin e kombit. Nga 1945 deri tani Izraeli është kërcënuar, Izraeli është më i mobilizuar. Izraeli është recipienti më i madh i ndihmës amerikane. Në botë, në mënyrë konsistente, ka qenë Egjipti i dyti, merr 3 miliard dollar në vit ndihmë ushtarake, pikërisht për të pjesave madhe e kësaj ndihme ushtarake që me, kësaj teknologjie ushtarake, shkon pikërisht për të mbajtur këtë konflikt të gjallë. Sot ne kemi në rripin e Gazës, rripi i Gazës është një territor që ka 8 kilometra, edhe për interes të publikut, 8 kilometra gjerësi, dhe vetëm 25 km gjatësi. Imaginoni, në teritor kaq të vogël jetojnë 2 milion frym. Të cilët ju ka vënë një blokadë Izraeli prej 3 vitesh bashkë me Egjiptin, shtet që deri para disa dekadash luftonte me Izraelin në 68 dhe 73-shin, Jom Kipur. Më pas ishte po Egjipti, ishte pari shtet arab, do më të një i Afrikës Veriut, që bëri paqe me Izraelin dhe pagoj shtrejnë të Januar Sadat, se u vra për këtë paqe, si që pagoj shtrejnë të Jack Rabini më pas, paqe me Arafatin. Tani, ajo situatë atje duket të parë pas zgjidhje. Këta frymë që janë aty, këta ose do radikalizohen, ose do kthehen në terrorist, ose do lëshojnë veten në erë, do kthehen në marti, ose do lëshojnë një intifadë tjetër, si intifada që u rrëshua pas traktatit të Oslos. Ishte në vetvete. Por Izraelit intereson kjo status quo. Dhe fakti është me ndërhyrjen e fundit me lobimin pranë administratës Trump dhe me njohje nga administrata Trump të Jeruzalemit, si kryeqytet zyrtar, duke i në pamje të parë, në një vëzhgus jo profesionist, që kjo i hedh benzinë zjarit. Në fakt, është argumentuar që kjo mund të qoj dhe në një loj zgjidhje sui generis, apo deux sex machina, për t'i dhënë një zgjidhje, një situatë e cila po ishte futur në një kalvar, e cila duke se nuk ishte këthim. Në fakt, Izraelit intereson, por thash, kjo është pak me vështi për t'a shpjeguar në një studi televizive, në kod televizive, me të unin e lojës, ti ta vazhdoj këtë konflikt, dhe këtu do jemi, dhe këtë konflikt ka për të uritur në denjë gjenerat tjetër në konflikt, dhe ka për të vazhdoar konflikti. E një ta gjithë me Sirin dhe Libani, ka 20 vjetë Irani, luftë civile. Kushtë luftonë Iran? Siria, kryesisht, Izraeli, luftojnë Hezbollah, i cili financuar nga Irani. Në Iran, në më falë, në Liban. Në Liban. Libani ka 20 vjetë luftë civile. Dhe aty luftonë Siria, dhe Irani në përmjet Hezbollah. Mostaro ka qenë nga qytetet perlat e Bezdeu. Dhe qëhet të Paris i linje dhe është njëna, përsa i përket asaj... Po s'ka në karën si që është qëhetur Beiruti. Jo, është bashkë në farën në mardhën e ndërkëtarë. Ka pasuri. Ajo është për arsye turistike, për arsye qefi, për arsye për të ngërë. Si Paris, Libani, sot është shtetë me pasur. Janë shtetë me konflikte permanente. Por këto janë konflikte permanente, këto janë paradigme e retë luftës, sepse lufta ka kaluar në paradigme e luftës industriale, në luftën guerilase, në luftën eftot, dhe paradigma e re e luftës është luftra që do zgjasin përjetësisht, do me dhe luftra të cilat zhvillohen mes njerëzve, jo nga shtetet saktuara për zaptim teritori, pra nuk kërkon kush të mbaj teritori. Pra këto janë luftrat moderne? Këto janë luftrat moderne, kjo është karakteristike luftrat moderne. Fakt, mbas luftës dytë botërore nuk ka pas në i luft të madhe, mes shteteve për teritore. Me fja, nuk ka pas... Unë besoj që... Këto konsumoj më shumë, kam përshtimin Ralf, se 20 vite në një vënd që është në luft, nuk besoj se mund shoj në i begati, prosperitet, apo diqka tjetër. Këto janë konfliktet brëndshme, që janë rezultat, si që tha edhe Platori, i dështimit të Britanisë madhe dhe të Francës në rajon gjatë shekullit kaluar, në mënyrën se si krijuan disa shtete falso, Iraku, Siria, janë shtete falso. Nuk ka të bëj Siria e sotme me popullin Sirian të vjetër. Apo Iraku i sotëm i Sadamit me Mesopotamin. Po s'ka të bëjfare. Janë totalisht konstrukte falso. Dhe është normale që këto konstrukte falso të kenë brënda të vlojnë me konflikte ndër etnike dhe ndër fetare. Por konfliktet mëdha e botërore nuk kemë. Gjithë analistët e mardhënë e ndërkomtare dhe historianët janë dakord në bikë të pikë. Epoka e luftës konvencionale, si që thot edhe i liri... Po se marrë një personaj botëror, si që është papa, flet gjithë një për rezikun e luftës tretë botërore. Qëfar i referotaj? Tani, nuk... I referot një rajoni, si që është linje e mesën për shumë? Nuk besoj se kam kapacitetin shpirtëror për të arritur që të dekodoj... A i flet si politikanë, flet si shpirtëror. Kreu një shteti, rallë parë është politikanë, pastaj ati shpirtëror. Unë nuk besoj që fjalla e papës
ka të bëjë me një dimension shpirtëror kur flet për luftën. Ai nuk flet si një kryetar shteti në atë moment dhe nuk besoj që ai po jep një paralajmërim për një luftë të tretë botërore. Nuk e besoj personalisht. Është tjetër figurë Papa, okay. Mos ta përfshijmë Papën në këtë konflikt. Por unë besoj që neve do shkojmë drejt një zgjidhje që do jetë win-all situation, pra do jetë fitore për të gjithë. Personalisht mendoj që duhet shkuar drejt kësaj zgjidhje. Që është që edhe Amerika dhe aleati prezenca e Amerikës në rajon, se unë mendoj, si që tha dhe profesori, që Amerika ka dhe amerikanizmin dhe do tjetë prezente. Unë besoj që Amerika prezencën e saj në rajon e forcon për mes Izraelit. Mendoj. Do shta e kam gabim, por është një mendimi imi personal. Dhe mendoj që edhe Amerika duhet në mbetet e knaqër nga një zgjidhje, edhe Rusia, por edhe Turqia. Që në terma praktike, do të thotë që Irani nuk do forcohet, Kurdistani nuk do krijohet. Mendimi im, modest. Po, cili, po. Kufit, siç e tha Iliri, do shkojë drejt tendencës për të ruajtur kufit, pikrisht për të mbrojtur nga ideja e një krijimi të një Kurdistani veri të Sirisë edhe në veri të Irakut, një bashkimi të kurdëve. Dhe Izraeli do jetë shumë i kënaqur duke siguruar që korridori nga Irani për në Hezbollah bllokohet me ruajtjen e kufive aktual të Sirisë. Okay. Nuk e di, nëse kolegët janë dakord, po s'kan folë. Jo, okay, dakord, meqense zotin e Suri, atëherë po, patjetër se këtu nuk kemi për ndarje të majtë të djathta, kështu që jo, për opinione. Më tepër, më tepër ishte sensi i mësisë, do të thënë për të dhjuar edhe argumentin për ta parë ndoshta pak ndryshe. Nëse flasim këtë çështje e Izraelit, në rastin konkret, Izraelit i intereson normale, mbijetesa e vet, sepse jeton një trull ku është i rrethuar nga popullsi kryesisht arabe, por edhe vende të tjera muslimane, të cilat janë përbetuar madje për ta zhdukur si shtet. Kështu që në këtë kuadër ata jetojnë pikërisht me synimin pikërisht për të mbijetuar atë dhe për të mbajtur atë unisonin e tyre, jo thjesht territorial, por mos harrojmë edhe faktin tjetër se kur janë krijuar si kombë dhe si shtet, ëh, sepse janë pas luftës së dytë botërore që filluan vinin, ëh, ebrej nga sidomos nga 1920, nga luftës së dytë botërore ku janë si shtet, 48 me deklaratën Balfour. Po, mirë, po. Sidoqoftë, një pjesë e madhe kanë ardhur pas luftës së dytë botërore nga kampet e përqendrimit, nga Rusia, nga vendet e tjera, domethënë europiane, që kishin dalë pas luftë pas rëmujës luftës së dytë botërore. Kështu që ata jetojnë me këtë ndjenjë lufte dhe kjo ka bën edhe atë që quhet temperimi i brendshëm i popullit, i kombit e tjerë. Kështu që edhe ky është një element shumë i rëndësishëm. Po, përveç dhe në këtë aspekt atyre intereson pikërisht një ndarje, a ka mundësi që të jenë edhe shtete sa më të vegjël, sepse një shtet i madh Siria, Jordania, apo Egjipti, etj. Gjitha në unisonin e tyre kanë një, kuptohet, kanë një fuqi më të madhe. Kështu që edhe ky është një element tjetër. Po, përveç interesave të Izraelit, kemi dhe interesa të tjera që kanë bënë qoftë edhe me fuqi të tjera, sidomos edhe me interesat të kompanive të mëdha të naftës, sidomos kemi të bëjmë me linjat e kalimit të naftës dhe të gazit, qoftë nga Arabia Saudite, qoftë interesat tjera që për të vajtur nga Irani drejt Turqisë, apo interesi Iranit madje për ca kohë kur pati një lloj konflikti me Turqinë ishte pikërisht për të krijuar një korridor pikërisht në veriun e Sirisë për të krijuar këtë lloj hapësire. Kështu që të gjitha këto janë elementë të cilat shpeshherë krijojnë konfliktualitet, pastaj gjenden interesat përkohshme dhe që në vijimësi ndryshojnë. Por, unë besoj se pavarësisht faktorve cilët luajnë në rajon, vullën do të japim 12. Dhe është që në rastin Shëbaja dhe Rusia. Pak në dhe deklaratet e Putinit, pavarësisht deklaratave që mund t'japin qof Lavrovi që deklaroi sot, apo general ndryshëm rus lidhur me përgjigjen që do të bëhet sulmi të raketave të tjerë etj. Gjua e Putinit ishte shumë e moderuar dhe që thërriste edhe një herë në ndihmë diplomacinë, bisedimet dhe gjetjen e gjuhës përbashkë për zgjidhje të problemit. Dhe kjo besoj ka përqen një mënyrë.
Nuk është hera e parë, domethënë që Rusia është bërë shpeshherë. Po pjesë diplomatike ka disa vite që thuan, po deri tani nuk është arritur gjë. Ose është ajo që thotë Kalemaj që këtu ka interes që të vazhdojë konflikti, ose nuk gjithçka është në evolucion. Gjithçka është evolucion, vetvetiu. Derisa nuk ka ndodhur luftë e përplasje midis aktorëve të mëdhenj, domethënë që deri tani diplomacia, kjo diplomacia ka funksionuar, se për ndryshe do të kishim pasur qenë përpara. Por, nuk është era parë që Moska është bërë streh e këtyre që kanë qenë diktator apo drejtues shtetësh të vendeve tjera. Dhe nuk është çudi, domethënë, që dhe zgjidhjet nëse pasnjëherë të jenë të tilla. Me sa kanë dhënë informacionet dhe Asadi ka vajtur në një bazë rusë. Okay, këto janë pastaj në një farë mënyre këto janë edhe pjesë të skenarëve. Skenarëve që mund të luhen nesër pas nesër. Jo, që ka ikur dihet. Nuk e di me siguri se. Jo, e ka dhënë në një bunker pa dritare kokshë. Bunker. Që ka lëvizur dhe kjo tregon që po vjen zgjidhje. Është perceptuar sulmi amerikan që mund të preki ose ashtu si që tha dhe CNN-i mund ndryshoj atë ekuacionin në teren. Dhe më thënë që nën kupton deri në eliminimin e personaliteteve që mbajnë regjime të tila që provokojnë luft. Është drejt, po? Jo, një pyetje i kam, me qënëse, në qofse zgjidhja do jetë me Shqipërisë dhe Rusisë, si mund të jetë kjo zgjidhja? Në qovë se është arritur një pikë ku via e kuqe, përdorimi armëve kimike i jep avantazh perëndimit për të luftuar për një çështje drejt në mbrojtje të drejtave të njerëzimit. Po. Kështu që tani gjithë këto veprimet e tjera, përgatitja për sulm, ndëshkimi që është një formë drejt, jo vetëm në respektimin e ligjit ndërkombëtar, të konvencës mos përdorimit të armëve kimike, por edhe në ruajtjen dhe funksionimin e rendit botëror. Domethënë, këtu kemi një veprim tashmë të justifikuar, sepse Amerika mund të bëjë edhe vetme. Vëndet e tjera, pamërësi se janë shumë të fuqishme dhe antarë të këshidhe sigurimit të përreshëm, si Franca edhe Britania e Madhe, vërtet kanë një peshë specifike të rëndësishme, si vëndet të rëndësishme në botë, po peshën aktuale militare do të ketë vetëm Shtetet Bashkuara të Amerikës. Këto do t'jenë atë që të përbëjnë në koalicionin e Madhe. Rusia bashkohet për atë që e ka qëllim në vetvete, që të prezentohet si një fuqi botërore që ulet e barabartë në tavolinën. Atë që i hoqën pas shpërbërjes së Ish Bashkimit Sovjetik dhe krizës së madhe ekonomike, nga e cila nuk e ka marrë veten akoma. Nuk është fuqi e barabartë, por do të jepet kjo gjë për të arritur në një konsensus dhe për të ulur konfliktin në rajon. Sepse shtetet caktuara, profesori e tha, e shpegoj shumë qartë, shtetet mund të kenë interesa për zhvillimin, forcimin e tyre, që edhe konfliktet të jetojnë. Po ata që menagjojnë në rendin ndërkombëtar, do më thënë, kërkojnë që këto konfliktet sa të jenë sa më minimale, sepse janë edhe efektet dytësore të konflikteve, është lëvizja e emigrantve. Janë fuqit që deri tani mendohet që janë rreth mbi 4 milion veta jo që tentojnë të vinë në vëndet e Europës, por janë prezente në bazat në Turqi, janë atë Jordani, afër 1 milion të cilat, dhe aqë më tepër një sulm ushtarak që mund të ndodhi, pavarësi se mund të ishte shumë i specifikuar, mund të provokon të atë pasigurin që bënte largime masive të njerëzve të cilët dëshpërimisht duan të jetojnë në vëndet të lira dhe pa konflikte. Në këtë kuptim, them që do tjetë një zgjidhje, që do tjetë në funksion për të kënaqur të gjithë, e tha Ralfi, do më thënë, pamarësi se nuk mund tjenë të barabartë, por interesat në disa raste duen të bëhen, sepse në qofë se i jepet vend Rusisë për të vetë kënaqur në një prezencë botërore ku zgjidhen problemet kardinale, krijohet edhe një mundësi që kjo lidhje mund të shërbejë edhe në ato veprime të reja geostrategjike që Amerika mendon ndaj mundësive të konflikteve të tjera, në thonjësa, problemet që mund të ketë me Kinën, me vëndet të tjera, për gjetur, për të bërë atë realizimin e
e një politike, do më thënë, të konkretizuar dhe jo kundër gjithë kundërshtarëve të saj, po duke i diferencuar ata për të realizuar qëllimin strategjik. Duhet kemi parasysh se në vitin e kaluar Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë nxjerr dokumentin e strategjisë kombëtare ku nuk është më për herë të parë rreziku i terrorizmit kryesor, por janë Rusia dhe Kina si dy forca kompetitore të pra rreziku kryesor i SBA-s është Rusia dhe Kina. Fuqi revizioniste, siç e thonë Westin. Shumë interesante, ta kishe nisur nga fillimi këtë fjali i profesor, megjithatë më jemi në fund. Kalemaj do duaj Asadi që ka ikur në një tunel rus, ka ikur për gjithmonë apo mund të thet? Pra fati Asadi cili mund të jetë? Ja, se kjo lidhet kur u bë para disa muajsh goditja e Trumpit me shina tuneli. Kur u bë para disa muajsh goditja nga Trumpi, e cila u paralajmërua 90 minuta para rusët për të evakuuar, në mënyrë që mos goditej objektiva ruse, sepse dhe këto deklaratat e skaluara këto ditë e fundit që kemi parë ai general rus e tjerë që tha që nëse do goditet një rus i vetëm, ruta dhe nga zëvendëskuar ministri rus e tjerë, ne do kundërpërgjigjemi. Televizioni rus filloi të jap udhëzimet se çfarë ushqimesh të blen në rast sulmi bërtamor. Doli dhe Lavrov më pas, që është një zë me shumë potencë përse me teatr, është një teatr i përkryer, ëh? Problemi është tani që e para nga njëra anë është e vështirë të goditet një bazë e tillë ku rusët mos jenë të përfshirë fare qofsi armatim, qofsi forcat toksore kështu me radhë. Nga ana tjetër, vetë rusët, 28 orët e fundit pak me sa kam lexuar sot, por lëvizin shumë arsenal ushtarak nuklear, por edhe kështu më fani kimike të tjerë, nga bazat siriane në bazat ruse. Sepse në bazat ruse ato kanë atë koperturën e duhur për mos të goditur. Dhe amerikanët janë duke studiuar mundësinë që mos të bëjnë të njëjtin gabim si janë kaluar, ku një vit më pas Asadi bëri demonstrim force. Për të që mua nuk më preku fare ky sulm me raketa. Pra, goditja e tyre mendohet jetë e koordinuar, prandaj edhe presidenti Trump kërkoi pak më tepër kohë për të shqyrtuar opsionet ushtarake në mënyrë të tillë që të japi dhe një mesazh simbolik, sepse në fund fundit, kjo është më tepër kuadrin e mesazhit. Trumpi nuk kërkoi kohë. Trumpi tha, mund të vinë shpejt, po mos edhe vinë shpejt. Me fjalë. Po pikërisht nuk kam një afat president amerikan që tallet me Twitterin. Ekspirus. Domethënë nuk kam një afat mund edhe të qelloj, po mund edhe mos qelloj. Varet si më jep truri. Si shto po Klosevic, diplomacia dhe lufta shkojnë hand to hand with each other. Është interesante. Është interesante. Interesante marrëdhënia me Turqinë ka qenë shumë interesante gjatë gjithë së kryet. Po. Sepse kjo ka qenë pjesë, po ta shikojmë në kohë, domethënë që ka pjesë domethënë ta shikosh në disa muaj. Sidomos pas tërheqjes trupave gjermane, fillimisht nga baza Inalçik. Ndërkohë kemi të rreqen e filluan të largohen avionët Amerikan nga baza, cilët filluan të instalohen dhe filluan të meren dhe pajisje të ndryshme ushtarake, të meren duke u quar në për... Në Rumani, në ishit e Greqis, e tjerë duke u larguar pikërisht, ndërkohë që po ta marrësh në aspektin duke qenë aqë afër kufirit të Siris, do më dhënë duhet ishte një bazë shumë e rëndësishme. Pra, kishim një ftofje të theksuar dhe të dukshme të marrëdhënie midis dy vendeve, ndërkohë që kishim një bazë për bashkë e cila po praktisej. Domthonë, në një farë mënyrë duke si rusët që ikni nga Pasha Limani. Në rastin e të tjera që slideshim me Sirin, natyrisht. Po çiko. Ato shikohen gjithmonë perspektivë mos e thuaj këtë gjë. Turqit nuk i kanë dalë Amerikës as megjithëse ka qenë bazë e tyre edhe për veprimet që ka bërë në Irak. Do të thënë mos shpesh. Absolutisht, nuk janë si SBA Shqipëria. Po nuk se u mori leje e para punës që çdo bëhet këtu. Është marrëdhënie kam granit për ta mbyllur. Dhe vetëm telefonata e fundit. Ne kemi vllazëri, as Lalla nuk e nuk. Megjithëse zoti Gjori ka qenë zëdhënës i Ministrisë Jashtme në këtë, nuk ka ndonjë reagim nga Ministria jone Jashtme, s'është ka nevojshme apo nuk ka nevojë, nuk ka pse të reagoj Ministria Jashtme, nuk na është kërkuar të. Nuk është pjesë le të themi po, e jona. Nuk ka ende sulm ushtarak ku ne si antar të NATO-s na është kërkuar që të dërgojmë
luftanijet edhe avionet tan dhe flotën ton të mrekullueshme për të rregulluar problemin e Sirisë. Sa trupa i kemi? Si ne kemi çuar në Irak, mund t'i çojmë edhe këtu për shkak të kësaj. Nuk, nuk ka, unë nuk mendoj që është një konflikt që ka vend për Shqipërinë apo për reagim diplomatik nga Shqipëria. Nuk kemi fare në atë pikë. Po e di pse un nga fillimi i emisionit kam insistuar tek ideja që nuk ka luftë, sepse un besoj që çdo lëvizje e dy lojtarve kryesor, pra SBA dhe Rusi, është në funksion edhe të disa lojtarve evropian, është në funksion të agendave të brendshme të secilit vend. Qofse do më lejoni ta shtjelloj shumë shkurt. Nuk kemi shumë kohë, kështu që Trumpi fiton pik mbas diskreditimit që ka pasur gjithë këto muaj për lidhjet me rusët dhe gjithë investigimeve. Putini fiton pik siç e tha profesori sepse i shtohet rëndësia në skenën globale. Del nga rajonal bëhet pak më global, paktën në perceptim. Britania e madhe, Theresa May në mes të Brexit dhe një mullije që ka pas, ka fituar pik edhe me rastin e spionit rus. Putini fitoi pik me rastin e spionit rus sepse ishte një javë para zgjedhjeve. Pra, nga ana tjetër Izraelit i bëhet shumë mirë për rajonin, ai që del do dali i humbur do jetë o Asadi o Irani për mendimin tim, gjithë tjerët fitojnë. Dhe populli sirian. Dhe në këtë kontekst është edhe koordinimi i teatrit perfekt midis Washingtonit dhe Moskës. Dhe ajo që po thoshim që parë që Amerika para se të qelloj do marrin telefon Moskën dhe i thotë keni kujdesen këtë orë neve do hedhim një 2-3 bomba këtu, kështu që nga 30 sekonda në qoftë se SBA qëllon ose angazhohet në luftë, zoti Nesho, duhet Shqipëria të jetë pjesë e kësaj lufte? Ne jemi sepse vetë funksioni NATO-s është jo vetëm rajonale, europiane. Jo, disa shtete, për shembull Italia, ka shprehur hapur që s'do jetë pjesë. Ishte shumë interesant, dëgjova kryeministrin potencial Di Maio edhe thoshte vizitën e parë bëra në Washington, tha dhe i garantova ata që jemi pjesë e NATO-s dhe perëndimet. Po i bën një dëgjova që dilon sot. Do të thënë kolegët e tu i than po duhen edhe akte të tilla, tha që mund t'i lësh edhe bazën, edhe mund të atë që ju nuk pëlqeni. Tha, këto t'i shikojmë, por neve jemi në përgjithësi, tha, për zgjidhen me mënyrat tjera. Do me thënë, gjithmon ka një zgjidhje, gjithmon ka një prioritet. Unë, dëgjova, ndoshta nuk është sakt që mund të thoshë që Shqipëria mund të bëjë këshu, për shumë, ndim me dhënje edhje ujë, për shumë nga këto të kimiket këshu, do ta deklaroj ministrin. Edhe ujë apo edhe mjelli, nuk e apo edhe ujë. Jo, edhe mjelli, edhe të ujë. Okej. Spruzo me ujë. Faleminderit profesor. Dator, si e shikon rolin ton apo shumë perfekt? Ne jemi parol, domethënë fare në këtë gjë. Ne aq parol jemi sa që as ata emigrantët, do më thënë, asilat nuk alën këti. Kjo është një problem, do më thënë. E bukë, kërë hikë më barë. Kjo të abyllur. Po, s'kemi që të shtojnë më vedhë, dhe të abim të pula të gjithë. Kjo të abim të pula të gjithë. Një e munduar fakt, gjithë si e munduar që më tepër për kështërin e publikut, shumë gjëra interesante u thanë këtu, madje edhe unë impresionova se mjaft një uri paraqiten të gjithë opinionistët rreth atyra jurit largët, por është mirë që edhe ne t'jemi të informuar për çfarë ndodh në Glob, jo vetëm për shernajat nga njëherë pa vlerë të politikës sonë. Natën e mirë dhe miru pafshim.